Parlamenti i Kosovës, pas propozimit të Komisionit për Buxhet, Punë dhe Transfer, ka zgjedhur Ahmet Ismailin për postin e guvernatorit të Bankës Qendrore të Kosovës. Emërimi i tij duhet të bëhet nga presidentja e vendit duke zyrtarizuar mandatin 5-vjeçar të guvernatorit. Ahmet Ismaili ka lindur në Podujev dhe studimet universitare i ka përfunduar në Universitetin e Prishtinës, në drejtimin Banka dhe Financa të Fakultetit Ekonomik. Për të studimeve universitare, Ismaili ka marrë edhe titullin doktor i shkencave ekonomike në drejtimin Banka dhe Financa nga Fakulteti Ekonomik i Universitetit të Prishtinës. Bazuar në CV-n e tij dhe profilin e tij në platformën LinkedIn, guvernatori i ri i Bankës Qendrore të Kosovës ka mbi 18 vjet përvojë pune profesionale në nivele të larta drejtuese, si në industrinë private financiare, ashtu edhe në sektorin publik. Fillimisht ai ka punuar si bankier në pozita të ndryshme, përfshir edhe pozita të larta menaxheriale, si në sektorin bankar, ashtu dhe në ato të sigurimeve, duke vazhduar pastaj në role menaxhuese në sektorin publik. Guvernatori i ri është 39 vjeç, i martuar, ka 3 fëmijë dhe jeton në Prishtinë bashkë me familjen.